Përshëndetje të ndërruar miq, ku jemi përsëri së bashku në emisionin Forum Sondazh në Nesër Televizion. Sot kemi menduar të trajtojmë së bashku një temë e cila ka të bëjë me pushtetin e qytetarit, e individit, ka të bëjë me përgjegjësinë e tij, ka të bëjë me të drejtat dhe liritë e qytetarit. Sot ambasada amerikane dhe ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zoti Aleksander Arvizun, në një sallë të vogël të teatrit kombëtar, unë gjykoj të vogël, ka trajtuar me aktor të shoqërisë civile nevojën për ta patur më aktiv qytetar. Sigurisht duke filluar nga institucionet e tij, institucionet jo fitimprurëse, të cilat një ndryshe si NGO apo si organizata jo qeveritare. Në një farë mënyrë, pa dushim, këto NGO do t'jenë efektive në rast se dhe qytetari do t'jetë pjesë e këtyre organizimeve. Në rast se dhe ato do t'komunikojnë me qytetarin dhe në rast se do t'ketë një jetë interaktive. Sot, ambasada amerikane me iniciativën e saj vepro tani, i bën thirrje të gjithë organizmave jo fitimprurës, i bën thirrje të gjithë qytetarve që t'jenë më aktivë. Në një farë mënyrë, një lloj Martin Luther Kingu shqiptar, zoti Aleksander Arvizua, por shqiptar o amerikan, në kujtohen thënjet e shqiptarve të mençur në nënëmoj më s'ki frikë se këtë djemë në Amerikë, sigurisht i referohet shqiptarve të Amerikës, po pa dushim Amerika është një nga aleatët më të vyrë të historisë shqiptare. Sot ambasadori foli me institucionet e organizatave jo fitimprurëse dhe padyshim me element të spikatur të tyre. Kishim një videokonferencë të shkrimtarit mirënjohës zotit Ismail Kadre, i cili pavarësisht rëndësisë që jep të kësaj iniciative, nuk erdhi, por çoi vetëm një videokonferencë. Sigurisht, sikur bëhet fjalë për dikë jashtë rruzullit shqiptar, i cili është toka e tij. Ndërkohë kishte edhe elementë të tjerë të spikatur të cilët folën, si ish presidenti Alfred Mojsiu, i cili ju referua themrës e akilit për ta zgjidhur probleme, pra pikës mbështetëse për të lëvizur botën që bëhet fjalë për teorinë e famshme të Arkimedit. Por, a do të lëvizin shqiptarë? Ne po ja bëjmë dije sot shqiptarëve, pa dushim e kanë marrë vesh nga të tjerët, por do mundohemi të jemi interaktiv, të bëjmë dije institucioneve mendimi qytetar në emisionin Forum Sondazh. Kalojmë në opinionin e parë. Përshëndetje. Një tjetër turim. Urdhëroni, përshëndetje. Kam kënaqësinë që jam i pari. Më vjen shumë mirë. Ju si gjykoni, si do përgjigjet shoqëria shqiptare kësaj iniciative Luther Kingase në Tiranë, po i referohemi të drejtës së qytetarit për të reaguar, po i referohemi institucioneve qytetarit për të mos lejuar që të më përkëmbe, kështu që bëhet fjalë për të drejta themelore, edhe tjetër siç i referua gjakmarrjes. Turi. Po. Un kam një përvojë time personale. Po urdhëro. Dhe rasti më të fundit e kam parë sa ditësh. Kur u sjellë skanalizimi për pastrimin, ju manë emigrante, 250.000 familjeve në shkallë republike, nga 4.200 lek në muaj, për pastrimin e teritorit dhe komunat. Po, a pastrohet teritorit dhe komunat nga autoritetet lokale? Kjo është pyetja në këtë rast. Po. Jo mbajnë familjeve që janë në emigrim. Po, kur ti merë një dokument, ata të kërkojnë edhe këtë detyrim. Dokumenti është kur ato familje e kanë të mbyllur shtëpinë, sepse janë jashtë, që të gjithë pjesëtarët e familjes, dhe lexuesi ka fiksuar që në saat është zero. Nuk është konsumuar një pikë. Ju më thoni mua që kjo është më rëndësishme se sa ajo që një apel i 50.000 qytetarëve për pastrimin e ambientit çohet në institucionin përkatëse dhe nuk jep përgjigje. Një vajzë 17 vjeçare pa patur asnjë përgjegjësi i merret tjetra. Edhe kjo është më rëndësishme, kjo duhet trajtuar sot. Jo, e kam fjalë këtu. Sepse strukturat tona të shtetit nuk funksionojnë. Po pra nuk funksionojnë. Sot pyesim, duhet qytetarit i bëj funksionale ata. Të jetë i ndërgjegjshëm për të reaguar dhe kur duhet të reaguar. Përfaqësuesit e shtetit tonë vetëm duan që të marrin, të rjepin. Drejt. Më thuaj, do të reagojmë ne se këtë thot ambasadori Arvizu. I thot qytetarve, i thot shoqërisë civile, reago. Tashi, për këtë padrejti, më falë, për këtë padrejti, unë kam shkuar dhe jam ankuar dhe jo vetëm në ambientin, por këtu mendoj se kam dashur të profesoj të gjitha ato familje emigrantësh. Çka ndodhur?
për 50-a përsërish më ka nxjerr nga zyra gjatë padaqimit me atë drejtë. E pa drejtë, me organizata e ndura dil me një parullë ke ato zyrat që të kanë nxjerr me forcë edhe lajmëron media të vit. Si mendon, do reagohet kështu apo jo? Tashti, pikërisht këtu është keqja. Të lutem se dua të kem sa më shumë telefonuar. Këtu është keqja, sepse tek ne nuk kanë funksionuar OJF-t, apo jo OJF-t. Po këtu nuk funksionon qytetari, më zotri, ju duhet dili me një parullë mosh mohuar e drejta e ankesës. Kjo zyrë lajmëroni medjes se ti je i sigur që do ju përgjigjen. Do përgjigjesh për pyetjen. Dhe kjo nuk ka funksionuar, sepse OJF-t nuk i kanë mbajtur afër. Po, faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ju lutem të jemi sa më racional. Filozofia e këtij emisioni është arsyeja. Sot pyesim, a do t'i përgjigjen qytetarët, jo organizatat, jo fitimprurëse? Po qytetarët, kur kanë apel për të dalë për ambientin, të shkojnë të protestojnë për çmimin e lartë të dritave, për faturat që vinë jo për partitë politike, në partitë politike e dinë që shkojnë. Përshëndetje. Përshëndetje, urime për emisionin. Po urdhëroni. Në fund do t'jap mendimin, por më përpara le të shtoj diçka pasi dëgjova ambasadorin amerikan, edhe një përfaqësues të Evropës dje. Për ato 20 vjet kemi bërë një shëtitje në pyll në lidhje me demokracinë. Por me një ndryshim të vogël që na kanë shtruar asfaltuar rrugën deri në pyll. Pra demokracia deri tani është një shëtitje deri në pyll dhe këta na lavdrohen me asfaltin që kanë shtruar deri tek rruga në pyll. Po, ne do reagojmë apo do t'ja lejmë këtyre përsëri? Atëherë, unë mendoj që qytetarët do të reagojnë pak, tek jam tek opsioni A, edhe organizatat të qytetarët do reagojnë pak, por do reagojnë fuqishëm, partitë e reja me frimë të re demokratike, si Alianca Kuqezie dhe frimë e re demokratike, të cilave u bie për mision të zhbllokojnë nga blokimi demokracisë që kanë bërë ish komunistët dhe ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, të cilët na hiqën si pluralist dhe përfaqësues të demokracisë. Okej. Okay. Ju falenderoj zotri që sollët mendimin tuaj të lirë, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritje të opinionit tjetër. Lutja shkon për secilin prej jush, pa dallim feje, krainë, ide dhe partie politike. Përshëndetje. Urdhëron. Po urdhëron. Njështë djela. Njështë erdhët. Mendimi juaj për apelin Luther Kingas të ambasadorit Amerikan në Tiran dhe reagimin tonë? Mund të ndalosh këtu për një sekundë të më vjen shumë keq që ti po përdor këtë paralelizëm. Ky që foli sot është dhe ambasadorim. Unë jam dhe në shtetës Amerikanë, në 20 vjetë. Që ofshin shëndosh e mirë? Jo, jo. Më nuk ta thash për gjëmë. Një sekundë më letë të bëj një paralelizëm. Ky arvizu nuk e afrohet as tek maja e kishtit Martin Luther Kingut dhe fjalimit të tij. Dhe kombi amerikan është shumë i madh, Shqipëria është e vogël. Një sekond, ti e bëre këtë krahasim. Jo, tash ti është puna. Ky arvizu që mbajt këtë fjalim sot, ky është i kanë ngrënë darka e dreka me këta njerëz të korruptuar që janë në fuqi për momentin. Ky ishte ai që më sugjeroi mua se në konceptin qytetar dhe europian janë të pakorruptuar derisa një gjykati përcaktoj të tillë. Ai politikisht, zakonisht ambasadorët me gjuhën diplomatike i bien gjatë nuk thon asgjë. Por sot foli në mënyrë politike. Ne jetojmë në një Shqipëri të vogël që të gjithë e dinë. Ky ishte ai që më sugjeroi mua para 2-3 ditësh se Patos Nano është personi më i duhur për të bërë president. Po, ai mund ta thotë përsëri atë gjë, nuk ka ndonjë gjë të keqe këtu. Po jo, kjo është e turpshme, se unë nuk e di kush. Sipas mendimit tuaj, mos harro. Po, mirë, unë nuk flas në emër shqiptarë, të di shqiptarë. Po, përshim, po duhet ta thotë. Jo, jam, po ta them, dhe unë flas në emër të Ardianit. Mhm. Ti mbaroj, s'ka, nuk flas, nuk përfaqëson njerëj mbas kurizit tim. Por ky është një turp i madh që i bëhet këtyre njerëzve neve në përgjithësi. I bën ftesës me Ikaderes. Ky disident shkrimtar, nuk beke një fjasë të vinte. Pse nuk jetoj si që jetoj Vaclav Havel në Çekije, në Festash? Këtu duhet shkullur kjo ABN e folliqur që të filloj zë gjënë e parë. Pra si pas mendimi tuaj, ne si do reagojmë kërshin këti apeli? Ne? Unë ta kam thënë dhe njërë të i para një muaj dhe më duke se e mbanë më dhe më kemë bëllu telefonin që thash Shqiptare duhet bëjnë atë që përbën bota arabe. Duhet bëhet ajo Arab Spring. Okej, okay, në mënyrën dëshirore si pas jush, në mënyrën realiste si pas jush, si do të reagojmë ne? Si do të reagojmë ne? Unë i pare ti, dyti, x-i dhe y-i mbas nesh, të ngrinë dhe të kërkojnë
të drejtat e tyre. Pra ju jeni për reagim të fortë. Faleminderit që ishit në studio. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt duke lutur çdo njërin prej jush pa dallim fe, krainë, ide dhe partia politike. Apeli të ambasadorit amerikan në Tiranë për reagim qytetar, jo politike, theksoj, jo partiak, qytetar, apolitik, sigurisht në sensin e partisë. Përshëndetje. Zoti Nura, përshëndetje. Urdhëroni. Po mirë, ky ambasadori amerikan kujton se ne nuk e dim këtë që thot ky. Jo, ne përderisa nuk e bëjmë, nuk e ditë kemi. Se duhet të kishim pas kishë të një toshtë. Atëherë, atë çfarë bani kur u zot presidenti? Çfarë roli lodhi ambasadori amerikan? Rolin më të mirë të mundshëm. Po, e pam se çfarë bëri. Tjetër, se thotë këtë tjetër në kyqje është ajo. Tashi, fajin për këtë që kemi ne këtu e kanë të tjerë, nuk e kemi ne. Që ne nuk bëjmë dot një palë zgjedhje pa kundërshti, që neve çojmë një apel prej 50.000 qytetarësh në një institucion që i ka për detyrim ligjor të kthejë përgjigje dhe nuk kthejnë përgjigje, që ne kemi gjakmarrje akoma se nuk funksionon shteti si duhet. Këtë e kanë fajin ata, nuk e kemi ne. Të lutem, kjo është ulje për shtetin tonë. Tu do të dalun. Kjo është ulje për shtetin tonë. A ky thot pse shteti jon nuk ka kushtetutë? Kushtetuta është themër Akilit, është ajo. Po të ketë kushtetutë, atëherë nuk ka gjatë marje. Edhe që kushtetuta të zbatohet, ne qytetarët duhet jemi të përgjegjshëm. Për ndryshe dhe ajo nuk zbatohet. Artur, kali do frej, Artur. Nuk... Po pra, për frej ka folur e. Freja e vetme e lishme, nga pamarsish kohës dhe vëndit, është vullneti qytetar. Është vullneti demokratik i qytetarëve. Ju, do përgjigjeni për pyetjen. Të lutem, si mas menimi tim, të gjithë ambasadorët amerikanë që kanë qenë në Shqipëri dhe dhe kanë të rru dianë, se s'kanë doa të gjithë. Ok, kjo është mendimi jotë, askush nuk të kundërshton për mendim të lirë. Të rrëj qdo të mirë, ju abstenuat për pyetjen. To ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetarë. Du zdo njërin për jush. Për shëndetje. Artur, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhëra. Amerika bashkë me ambasadorët dhe politikën e saj në botë janë gjandar ndërkombëtar dhe shtrëmbullari gjithë të këqija dhe këtë nuk e dini ju. Të, kjo është e vjetër si pas me ndimit të. Faleminderit që ishit në studio, ju urojë gjithë të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar. Lutem çdo njërin prej jush pa dallim fe, krainë, ide apo partie politike. A do si do t'i përgjigjeni sipas mendimit të gjithë secilit këtij apeli për më shumë qytetari në Shqipëri? Përshëndetje. Përshëndetje Artur, po e kapa masat Ilanesit apo i dhe. Po, s'ka trafati, s'ke çat bësh. Po, urdhëro. Dëgjoj tash. Para disa kohësh ka deklaruar publikisht që ambasadori danez edhe ai i Suedis. Çfarë po bujeni ju që duroni kaq shumë? E lejmte. Ambasadori para armës. Çfarë po bujeni ne që durojmë aq shumë? Urdo? Qa, vërtet është pytje për t'ja bërë vete. Qfarë populli jemi ne që durojmë kaq shumë? Po, e para arti i Arvizus, oli dhe e sa s'kise kur t'madhe më tepër. Unë jam i bindë që edhe nese kur t'maroj atë emisionin e vetë Arvizuja, do t'jetë nështë a më i ashtë përse a i para arti ti për deklarimet e tia. Po ne, pytja sot është si do i përgjigjemi ne? Në mënyrë të mesh, të fort, apo nuk do reagojmë fare? Linë pyetja si do t'i përgjigjemi ne. Ne do t'i përgjigjemi duke eliminu gjithë klasën politike, gjithë elementi që ka të bëjmë të kalume. Po si jo në mënyrë dëshirore, në mënyrë realiste duha përgjigje. Se pra mjë, si dakor, duhet, si duhet, duhet të ishim amelitme. Ja, 2 minutë, 2 fjallë vetëm. Po, urdhëra. Duhet të eliminojmë to, duke, si mund të eliminojmë to? Duke mos dalë fare në botime. Po, një mënyrë është edhe jo. Duke mos dalë fare në votimi, i japim me kuptu edhe botës që jemi popull, edhe vetëstoni i japim një prioritet që të kemi mundësi. Pra ju me ndoni se ne do reagojmë fort, pra me sa kuptoj unë. Po jo fort, pa shumë fort, shumë se fort. Ne jene të takosë shpirt. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë, ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër, apelit dhe pro tani të ambasadorit dhe kur referojmë ambasadorit politikës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për reagim qytetar. Si do t'i përgjigjet shoqëria shqiptare? Përshëndetje. Atë mirëdita. Urdhëroni. Shoqëria shqiptare do i përgjigjet, por
Unë duhet ajo e apsenimit, sepse edhe po të ngrezë këtu të bësh një lloj proteste, këtu kundërshtarët do më thënë qeveria i shef si armiq, edhe thot ku t'i kapi, ku t'i vrasi, do më thënë kur vinë 2-3 veta mund t'i gjuaj dhe me brinë. Nesër, me sa mbaj mund du në këto 20 vite protesta politike ka pasur masive. Se protesta qytetare edhe për tarifat e shtrendat telefonis nuk ka padur, edhe për pastërtine e mangut nuk ka padur, edhe për plazhe pa standarde nuk ka padur. Ja, kjo protesta për atë vajzën nuk i duhet fare sigurimit të shtetit, që të shkoj të kapi cunat e rinë, t'i gjuje dhe t'i thot po t'im pëse ke dalë proteste tjere. Di se kam baruar ajo gjë. Ok, ju ishit dhe abstenim. Faleminderit që ishit në studio. Filozofia e këti emisioni është racionaliteti. Përdorimi arsye, të lexojmë me arsye personale realitetin. Lus, dhe njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë personalisht jam shumë në përgjithësi pro Amerikës. Po, aja vizurë në qofë se kam plan me navonë e dorë, leti vej që i këta e ke kushtetuta aty në dy plerave, mos i le me boqa dush, mos e bo këta e për të kompesua dhe pa fëqin që ka të kushtetuta. Po, kushtetuta s'mu të ndryshoj aji, kushtetuta duhet të ndryshojmë neve. Okej, ju abstenon. Ne jemi në transmitim të drejt për drejt në pritet opinionit tjetër qytetar, duke lutur çdo njërin prej jush pa dallim feje, krainë, ideje, apo partije politike. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëron. Që nisë me shkjo vepro tani? Vepro tani është të reagojnë qytetarët, mos ketë vetëm manifestime politike, po të ketë edhe ndërgjegje qytetarë. Rëzuar të komunistin e fundit? Për të qënë më dinjitos njëri me tjetërin. Pastaj, sigurisht, ndryshimet e pushtetit vinë në mënyrë demokratike. Arizuaj ka pas gjitha me vrasit që a bërë, me vjedhjet e votër, me gjitha gjerat, me votimin në Tiranë dhe i di shumë mirë. Ku e ka të keqe këtë komë, këtë popullë. Arizuaj nuk është kryeministri i Shqipërisë, është ambasadori i SBA-s në Shqipëri. Atere, qëfar i këtë të populli, që gjerdje hanë të pinde me të, edhe vërava që po në qëtë servizuje dhe dalë në për protesta... Në të shi, ju po i referojnë i ambasadorit Amerikan me gjëra që në zirën i ka koka juaj. Qëfëse nuk e keni dëgjuar, më pyes një mua dhe o the mund që ka thënë e. Ti e janë shumë, vla, ti e me thalën, vla, për i këtë. Po mirë, më ti thuaj që i e me Tosin, apo me Edi Ramën. Unë nuk kufizoj. Ne jemi në transmitim të drejt për drejt të ndëruar teleshikues në pritet opinionit tjetër, iniciativa ambasadorit Amerikan vepro tani në organizim qytetar për të qënë më dinjitos dhe më të përgjesh. Alo, po, urdhëro, përshëndetje. Unë disha të thoja këta. Vërtet ne ngrihemi, po ne nuk kemi mbështetje. Ne ngrihemi, po vinë njerëz. Zoj, më thoni ju kur jeni ngritur për dignitetin tuaj dhe nuk kanë ardhur njerëzit? Po, kush guxon të ngrihet? Po ja, kanë dalë disa, kanë protestuar për një. Janë 50.000 qytetarë që kanë firmosur një apel për të bërë referendum për mbetje. Kush po ja merë? Kush po ja merë parasysh? Po, për këtë thot aji, qofse ne nuk jemi të ndërë. Kush jemi ne që të tyroj? Zonjë, e ke pytje, e ke pytje apo e ke retorik? Kush do nga të gjoj neve? Edhe njerë, zonjë, e ke pytje apo retorik? Ja, ja, unë në them që vepro tani, po vëllë ka veproar gjithmonë, po nuk të të gjoj në rritë. Ok, ju thoni që nuk dhe reagojmë fare. Faleminderit zonjë që ishit në studio, do mundohem të lexojmë në mënyrë racionale mendimin dhe reagimin e secilit prej jush. Sigurisht pa teori absolute, edhe unë kam subjektivizmin tim, por do mundohem të jem sa më i arsyeshëm. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Të lutem Artur, do flas shkurt, po mos më ndërprit. Atë se kur duhet ndërpritur e di unë, jo ju. Atëherë, në rrasë se Mubarak, Gaddafi, dhe presidentet e vendeve arabe të cilët për 24 orë përfunduan atje ku e bam gjithë bota se si përfunduan? Ne, jo për 24 orë, u deshë ditë të tërë atë përfund me protestash për plasjes i jetës të humbura? Plasë për momentin e përfundimtar të tyre personave për cilët i fole pak më parë. Pa hyrë në elementa në lëndë. Po të duen sa liberishën ata për 24 orë, e qënë atje ku mos të ashofi dritë në djelit. Po edhe njerë, zotri, sot a i nuk ka folur për ndryshime politike, ka folur për ndryshime qytetare. Partit politike e ndrojnë pushtetin si portat e futbolet. Qytetarët duhet tjenë më të ndërgjeshën për pushtetin e tyre, për mënyrën e tyre të drejtës së fjales,
për mënyrën e tyre të së drejtës së reagimit, sigurisht duke respektuar ligje dhe për të mbështetur funksionimin e ligjeve në të drejtën e tyre. Për këto ka folur, nuk ka folur për ndryshim pushtetesh. Mos i lexojmë gjërat vetëm me dy ngjyra, Bardhë dhe Zi apo PDPS. Bota, magjia e lirisë është shumë ngjyrshe. Atëherë më le dhe një fjali të vetme? Po, patjetër. Atëherë, unë thash, ata po të duan për 24 orë atë që e qojnë ku mos ta shofi dritë në diellin. Por, faktikisht, janë ata që 20 vjetë e kanë bështetur dhe unë dhe t'i bëja thirrje ambasadorit Arvizu të presi fijet e korrupsionit me senatorët amerikanë. Nuk është krye prokuror, zoti Aleksandër Arvizu. Jo, është ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Okej, faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë, duke kujtuar sot është bërë thirrje për reagim qytetar, për të qenë qytetar të përgjeshëm. E lëni partitë politike, funksionimin e ligjit, kushdo të qofë në pushtet, duhet të respektoj ligjet dhe të drejtat e qytetarëve. Kemi të drejtë në fjalës dhe të drejtë në votës. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, urdhëro. Mirë, faleminderit. Ju si mendoni, do reagoj shoqëria shqiptare për apelin që ka bërë zoti Aleksandër Arvizu që ne t'jemi më të përgjeshëm për të drejtat tona? Po, që ashtu drejtë Arvizu me hangën nga mrapa? Po, zoti Arvizu që anë të drejtë që një apel i firmosur për 50.000 vetash të respektohet nga institucionet e shtetit. Se janë 50.000 firma. Po, Arvizuja... Që të mos vriten vajza të reja që as kanuni nuk e lejon me gjitha të ndodhin, që të mos ndodhin aksidente pa fund po të ketë regula për qarkullimin, që qytetarët të zbatojnë regula të qarkullimin kur i kërkojnë politikanëve që t'i zbatojnë ligjet, e kështu me radhë. Kjo është ky shteti i së drejtës. Arvizuas duhet me i thanë që ne nuk duhet të jemi popull homoseksual. Më kuptove? E shumë i thjeshtë për të kuptuar. Ne nuk duhet të reagojmë. Faleminderit që ishit në studio. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë duke tentuar të lexojmë perceptimin tuaj. Ai vjen në mënyra nga më të ndryshme, shumë ngjyrshe. Mama e ka një përgjigje për pyetjen e shtruar për sot. Përshëndetje. Përshëndetje zoti. Urdhëroni, mirë se erdhët. Mirë u gjeta. Mirë, Arvizu ka një të drejtë madhe dhe Amerika jo ngre popujt, në gjithë popujt e botë si ngren, edhe me të drejtë ngren. Po ka harru që ka të bojë me një popull të tredhur. Jo, apo? A i e dëgjove fjallën, tha, unë e di që ju do thoni i shkreti Arvizu. Nuk e di që është në Shqipëri dhe Shqipëria kjo është. Jo, tha, nuk keni asnjë ndryshim nga kombet e tjera. Vetëm duhet të reagoni. Ju mund të reagoni, tha. Në mënyrë diplomatike ka thënë gjën më të realiste, po nuk ka thënë një magji, po ka thënë gjën më realiste. Po ne të gjithë ata parafolësit tuaj, vini dhe i referoheshin Arvizus. Dhe jo çfarë ka thënë Arvizuja. E kupton sa paragjykues, sa iracional që jemi. Absolutisht po ka harru, ne na i kanë hequr zemrat me batanie me zoti Artur. Komunizmi ka lënë pasojat e vetë. Ka, po vetëm komunizmi nuk mund kthehet kurrë më. Si do të shkon? E di këtë, po ne jemi të flamosur, më ne jemi të tezër të gjithë. Ai thotë që ne duhet të reagojmë. Absolutisht po, ja që të bëjmë dot. Okej, ky është mendimi juaj. Ne nuk do reagojmë, thoni ju. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne presim opinionin tjetër qytetar. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Alo. Urdhëron. Përshëndetje. Po, mendimi juaj zotri. A ke mbajtur deri tash në statistikë nga gjithë ato që kanë folur? Po, e ke në ekran statistikën. Kanë mendimi i tyre? Po, e ke në ekran statistikën, e ke vështirë ta lexosh. A, po, e pash, më fal. Jo, s'ka problem. Përgjigjuni në vetën e parë pyetjes. Mirë, më dakord me syze, unë nuk shoh mirë. Jo, unë shof mirë me syze, pa syze nuk shof mirë. Do ndrojnë numrin. Po edhe syzet janë shtrencuar ai shumë dashi sa që janë 400.000 lek i palsyze. Po, ka dhe do t'i bësh mirë. Qose do t'i marrë se tregu me 2.000 lek, shkatron syt. Drejt. Atëherë si mendoni do t'rajë për Act Now. Mm-hmm. Act Now, unë e kuptoj do të thonë që shoqëria duhet të reagojë. Reagimi është i disa formave. Mm-hmm. Një zotëri aty më përpara tha që pranvera arabe do të duhet përsëritet. Është një lloj veprimi dhe ai. Unë mendoj që shoqëria vepron në forma të ndryshme. Mm-hmm. Një veprim tjetër
është ai i firmave që mblodhën jo 50, po 62.000 firma për referendumin kundër plerave. Drejt, rruga më demokratike. Mori Ristani hodhin plera. E mori Ristani dhe hodhin plera. Ishte vetë ambasadori Arvizu. Ju si mendoni, tashi që tha zoti Arvizu që ai duhet kishte kthyer përgjigje, Ristani do të jetë në komisionin e ardhshëm elektoral? Po ti mendon se është Ristani ai që do pyetet, do jo, apo do, nuk mendova këtë, po është Berisha që e ka vënë Ristanin aty. Megjithatë, unë mendova në kompleks situatën dhe bëra një pyetje, ju më përgjigjeni si po, do. Po zotri, tash ne ti do ta bësh emisionin kështu të bukur me gjëra, domethënë, si thosh, me krakesa apo unë dua ta bëj që neve të paktën të lexojmë njëri tjetrin racional. Pastaj në mënyrë të tjerë të tjerë. Mendimi i qytetarëve të Republikës Shqipërisë në treqerekun e saj, në 75%, është që Sali Berisha 10 votat të përmjet Ristani. Pra Ristani na doli të ashtë që nuk po zbaton ligjit... Po këtë 75% nga e nëzore ti. Si? 75% e shoqëriste thot, mendon, po, që Zoti Berisha 10 votat. Po 75% nga e nëzore. Atere, në qëse do të atish nga e nëzore në këtë shifër, po të japë disa shifra të sondajëve që kanë dalë për partit politike, do në thënë, për parë 2 javësh. LSI-a ka 3%, Partia Demokratike ka 20-22%, Partia Socialiste ka 10%. Ka votat elektoratit, votat elektoratit, që do votohë. Po, ajo është tjetër gjë. Po, nuk po flakë. Po, sondazh, për. Po, sondazh, po, ideja është që ti po referohesh zgjedhjeve, nëse e kemi bërë dhe ne. Do të arritë bëjmë edhe ne. E po, më po, e kemi bërë. Pra, shumica e popullit mendon që Berisha vjedh votat në përmjet Ristanit dhe rinë pushtet me votat vjedhura. Por, Zoti Arvizu të ashtë i kujtojë dhe thot në 22 janar ta, kur i shtetit... Edhe njerë, Zoti Arvizu nuk foli për partit politike sot, foli për qytetarët e fjetur, i tha zgjohuni dhe bëni të ndërgjeshëm për pushtetin tuaj. Kështu për kthehet? Zotri, në 22 janar popullit doli dhe veproj, demonstroj. Politikisht doli, a i referua anës jo partijake të shoqërisë, të shtetit dhe së drejtës. Po më dhe ato të drejta janë, edhe homoseksualit kanë të drejtat e tyre, si që kanë të drejta të tjerët kanë dhe ata. Po, a më të flasë? Jo, nuk më të flasë, falemderi që ishe në studio. Jemi në transmitim të drejt për drejt, kemi një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe përsëri do të jemi së bashku në emisionin Forum Sondazh për nismën e ambasadës amerikane, që të kemi një shoqëri qytetare sa më aktive. Karburanti cilësor është që rëndësishëm për të gjithë. Automjeti juaj nuk e mendon se ku të furnizohet. Atë e bëni ju. Kastrati, lider në ruajtjen dhe shpërndarjen e produkteve të karburantit të pastër. Profesionalizëm në shërbim. Njohurit, eksperjenca, të menduarit e bën Kastratin një partner të fortë dhe të besueshëm. Gjendemi në të gjithë Shqipërinë, Kosovë dhe rajon, me shpërndarjen me shumicë dhe pakicë. Kudo që të shkoni, shkoni te Kastrati. Aq sa paguani, aq merrni. Kastrati, zgjedhje inteligjente. Për çfarë ka nevojë njeriu që t'jeti bënë? Të punoj dhe të eksploroj pa fundësi. Të komunikoj lirshëm në çdo kohë, me të gjitha afërmit dhe miqt. Të argëtohet me produksionet më të realizuar. Lundroni në internet me shpejtësi fantastike deri në 20 megabit pa limit. Shijoni programacionin më të mirë televiziv në Full HD dhe 3D. Flisni pafund me çmimet më të ulta dhe kurseni 80% në faturën e telefonit. Upcom 3-in-1 për ju në çdo shtëpi.
Studime dyvjeçare, bachelor dhe master. Nuk ndryshojnë botën, ndryshojnë njerëzit që të ndryshojnë botën. Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues në emisionin Forum Sondazh me pyetje. A mendoni se iniciativa e Aleksandër Arvizu, ambasadori i SBA-s në Tiranë, vepro tani Act Now, do të ketë një përgjigje të mefsht, të fort, nuk do të reagojmë nga shoqëria qytetare? E theksoj, nuk ka të bëjë me shoqërinë partijake apo politike. Çdo qytetar mund të jetë edhe militant, edhe qytetar, dhe ndaj duhet ta ndaj veten njëra nga tjetra. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëria. Urdhëroni. Tashi, në lidhje me këtë që thua ti, mendimi im është që nuk ka për të bërë kurrë një gjë të tillë, sepse po të shikosh, neve sindikata s'kemi. Tashu, edhe në qëse lëvis njëri, ja veshim partive kundështare. Kemi sindikata, po i kemi të organizuara me urdhë nga lartë. Dëgjoj, tashti dëgjoj. Çdo mbrëmje, çdo gjë. Njëherë, e para punës. Dëgjoj këtu, dëgjoj. Çdo gjë më zotëri, hiq as zërin. O zotëri, edhe një herë, ju lutem, un jam moderator i emisionit, nuk jemi të barabartë. Ky është rregull demokratik. Ndryshe lëni një centralist, edhe rinte centralisti ju kalon në radhën. Kaq ishte. Azizi, ai përdeshim nuk si të dëgjosh apo jo? A ka mundsi të dëgjosh? Në ashtu manifestim i varë deforatën në kryeministrit. Ndërsa në bazë dy ditë që kryeministri bëri manifestim për të parë se sa për krahas ka. Edhe në lidhje me këto vrasjet në veri, zonja Josefin të mos tundet e të shkundet ashtu për të vej atje dhe të ju, zotri, zotri, si me ndoni ju? E kemi, zotri, më dëgjon apo jo? Po? A e kemi kulturën e të dëgjuarit ne si shoqëri do të thotë që... Po se kemi se ka që se ka asmiri në Shqipëriore. Zotri, prit pa vrap, më zotri, nuk ta heqë linjë, pa vrap. Edhe një herë, faleminderit që ishit në studio. Kush nuk dëgjon, nuk meriton të dëgjohet. Ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë në pritjet e opinionit tjetër qytetar. Ju lutem të jeni racional. Racional do thotë të përdorni arsyen. Përshëndetje. Urdhëroni. Do të marr dhon pjesë në. Jeni i lutur, urdhëroni. Në radhë parë unë mendoj se jam për anë. Për të mesht. Pse? Sepse, po ta shikosh dhe nga ky sondazhi dhe nga të tjerat që kam ndjekur, kam vërë që shumica e njerëzve thonë abstenoj. Do më thanë, nuk jam as mish, as peshk, jam indiferent. Kalon rrugës dhe hedh një djalë i letrës në tokë, i thua ngreje, po, Elena ty. Shkon në aeroport, futet për fund litarve, i thua, po, praprin aty. Shkon kalon me të kuqe, i thua shofetore, së bën këshu, a i pa vazhdojnë rrugën. Gjdo popull e ka hakë qeverin e vetë. Në mos të shikojmë këtë qeveria, por qaj kemi bërë ne mërë zotëmi, qytetarë. Nina mungon edukata. Edukata morale, edukata qytetare, edukata familjare, edukata politike, edukata, gjitha mëllët edukatëve. Ne këtu do të shikojmë, të edukohemi. Nina mungon edukata. Për protesta, qitha. Unë gjam shumë dakord të protestojnë. Po që fa e kanë gërgur të kardremit? Që i heqin për me gjutë ushtarve, që fa i kam pëjmët që i djegin, që fa i kam makina që i djegin, edhe jashtë për i të demonstrata. Po marim bilbilat, i bim bilbilave, marim plakatat, marim ajo, hekin se qini punëve, duke ne... Pra ju me ndoni qartë dhe ne do të agojmë në mënyrë të mefsht, pra me sa kuptoj unë. Ne të mefsht, unë me ndoj, jo Arvizu, pa për njët vinë Tiranë... Kurse unë personalisht besoj që ardhur nga apeli nga zoti Arvizu, kam përshtymin se do të ketë reakit. Faleminderit zotëri që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritjet e opinionit tjetër. Lus, çdo njëri prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje turi. Urdhëroni, mirë se erdhe zotë. Mirë se u gjeta. Megjithëse e vonuar thirrja e zotit Arvizu, unë përshëndes. Dhe shpresoj që të jetë ashtu, por kam pasur nderin. Që nga i ekrani juaj dhe eksaktësisht nga pozicioni ku jeni ullur ju tek emisioni Radio Taxi që ka qënë dikur, kam trajtuar edhe çështjen e gjakmarrjes në veri me që u përmënda aty që s'po ndihet njëri vritet një vajzë 6-17 vjeqe edhe nuk ndikon kërkush edhe për protestat. Nuk reagon asë një nga politikanët ta në cilët jetojnë, punojnë me të ardhura tona, reagon ambasadori Shtetë Bashkurat Amerikës që i merë të parat dhe rogën e ti nga shtetasit Amerikan. Do të ishtë dakord. Po qëfar ndo?
populli shqiptar që nga më i madhi tani më i vjetri 80 vjeç dhe deri tek ai që lind është lindur, është rritur dhe është dhe po plaket me fjalën hesht, hesht, hesht. Dhe me thënë, në geni i protestës që të tharit shqiptar i ka filluar të i vritet që dhe 25. Dhe gjithë kjo brez, gjithë kjo popullësi që jeton në Shqipëri, nuk është mësuar që të protestoj. Trëmbet e ka frikën në gen, në palës. Një. E dyta. Që mu, zace, unë bajë mund, zace, për të aledzuar racionalisht, ju jeni me aleancën kuqezim o zgaboj. Po. Bajë mund, kur Zoti Kresnik Spahiu, ishte drejtor ekzekutiv i mbrojtjes së qytetarit, zyrës për mbrojtjen e qytetarit, mos gaboj, organizoi një projekt i cili ishte antikorrupsion me qytetarë që do prishnin piramidën simbol të korrupsionit. Dhe ne, jo në këtë televizion, ti e mban mend ke gjelivizion, me anketa jonë kemi bërë dy ditë të njëjtën temë. Edhe njerëzit dolën, pavarësisht se nuk ishte parti politike, e mbështetën një iniciativë. Nuk është se mungojnë fare këto iniciativa. Ashi, Zoti Spahia është në nivelin e një politik bërësi. Po atere ishte drejtor ekzekutiv i zyrës për mbrojtjen e qytetarit. Shumë mirë. Në bashkëpunim me median, me dashamirësin ton pas një lek, nuk erdhën pak qytetarë atje, zaqe. Shumë mirë. E pare punës një nuk kam qenë asë, kam qenë Greqinë atë periud, po me që bërë më përmënde Kresnikun, para dy javësh, kam bërë një shkrim dhe them, që s'doli një burë, është diçka analoge me filin që ka bërë Zoti Arvizu. Dhe praktikisht, me që më përmënde Kresnikun, Kresnik Spahiu dhe Alianca Kuqezi bëri një referendum dhe kërkoj që të shikohet në parlament problemi i censusit. Gjë që përmënde dhe një zotëri pak më përpara dhe nuk e mori njëri parasysh. Pra ndaj, konkluzionit e plan... Sa firma mblodhët ju zaqe për qështën e censusit? Urdoni? Sa firma mblodhët? Ishte apela po ishte firë deklarate? Nga 20.000 që duhen turi, unë blodhën mbi 60.000. Por këtë ka bërë apel Zoti Arvizu sot? Por Zoti Arvizu, atëre, Zoti Arvizu, atë në shkrimin tim, kam thënë që këta ambasadorët e perëndimit me në krye Zotin Arvizu, kure shikojnë që kjo qeveri nuk merë parasysh referendumi që është një nga normat me elementare të demokrasisë. Po më zaqe, po janë diplomatata, sot a i ka folë si politik bërës. Po një minut, jo, nuk jam atë, jam... Kura i bënë, kur flesi a i si politik bërës, të regonë që i ka diçka që lëvisë. Shumë dakord më unë, tjetër gjë kam për të thënë. Ata, kure shikojnë që kjo qeveri, kjo këta deputet, kjo parlament nuk dëgjon zërin e shoqërisë, po kërkojnë që ta detyrojnë deri aty sa të ngrihet të bëjnë 97, me këtë qeveri, me këta parlamentarë duhet të ngrirë marrëdhënjet. Kur të jemë të ngrirë, me thënë të thonë, zotri, ti s'po dëgjon zërin e masës... Ok, zaqe, ju ja bët një sugjerim publik se qarë duhet bëjë ambasade Amerikanë. Sot a i foli për ngushtimin që i është bërë shoqërisë civile në rastin shqiptar, ngushtimin e hapësirave publike, ngushtimin e hapësirave politike, përdorimin e tyre, fori për një element të rëndësishëm të shtetit të së drejtës, që dëshirojmë ta bëjmë dhe ne Shqipërinë. Tash i ti thua, po mëson ambasadën amerikane si të reagon. Ke bërë një shkrim ti, edhe nuk ta ka lexuar, nuk ta ka thënë. Sa shkrime bëjmë ne më zaqe të shi... Turi, më falë, shqyqyr që doli të në mbështesë të pakën ose të në bëjtire që të thotë veproni, po pak shpres ka. Ju me ndoni se do reagojmë në mënyrë të meshneve? Po. Në mos fare. Ok, falë. Faleminderit zaqe, të uroj çdo të mirë ty edhe Aleancës Kuqezi. Sigurisht me votën e qytetarëve shqiptar, vërtetohet nëse ju jeni ata që thoni se jeni. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirëdita. Mirëdita, urdhëroni. Unë kam mendimin që ky ambasadori amerikan kam përshëndetje që po tallet me popullin shqiptar. Pse për shembull? Mund na sqarosh çfarë? Për shembull, aty në kush ai që po vret njerëz tash ne nga lindja, çfarë është Libia, çfarë është ai? Çe ka mënë që po vret njerëz këto luftë atje? Në Siri. Në Siri. Aty dalin popull det për drejtat e veta, edhe është një popull prej 40 milionësh më duket, edhe vriten 40 veta në ditë. Edhe nuk ka dalë ambasadori amerikan, ti thotë atje që e burr shteti. Duke ne dolën një ditë u vran 4 veta. Ky i tha i burr shteti. Në fjallë, dëmë thonë, bravo, 4 vetër është burë shtetit, qa presim në nga qizë motë? Jo, e para punës, në qofë si referohet deklaratës publike të një ambasadori publik, nuk ka thënë burë shtetit. Ka thënë për veprimin që bëri me të reqen nga mitingu, tregoj burë shtetësi. Shë që kur fletë, kur thua në kafe, zotri ndërruar, kur fletë në kafe, mund të thuar si ta doj qefi ty. Po kur fletë në publik, ka ca kriterën publik. Oke, dakor, po në një, që du të bëjtë
Jo, po tani gjosh çfarë duhet bëj popull ai e tha qartë, po ne nuk e dëgjojmë. Ai thot, dëgjom. Me fjalë lumun, me vepra mirun. Në më jo, veprat nuk mund t'i bëj se s'ka asnjë drejtë. Jo, s'ka ai na thon neve kur nuk ju respektohet e drejta juaj ngrini zërin. Këtë thot ai. Kush ta pyetin ne që java deri ngrej? Po ne duam. Ne duam për një herë të na bëhet puna. Ne duam pasurinë për i ditë. Fjala jonë tjetë më e barabdefshë me të kryeministrit. Ne nuk jemi racional me veten, problemin e kemi me veten. Deti që ju falë Gregut, kush ta pyetin neve? E vendosi një institucion shqiptar që ishte i gabuar, mbaron loja, funksionoi demokracia. Pse duhet merrni akoma me detin? Mbaroi, një institucion shqiptar vendosi që ishte i gabuar. Ne tash i merremi këtë deti akoma. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Forum Sondazh. Lus përdorimin e arsye. Sigurisht, jemi të hapur ndaj gjithë se cilit. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë nuk e kuptoj, ju e shtroni pyetjen si të bëhet shoqëria aktive. Ky arvizuar është diplomat, ky është bishoni diplomatit, çfarë do të bëjë? Ai do ta bëjë aktive shoqërinë? Jo, ai nuk ka thënë, ai po do financojë që kjo të ndodhë, dhe i ka bërë thirrje qytetarëve, organizatorëve. Ai ka bërë thirrje, po çfarë thirrje bën ai? Thirrje për shoqëria, si do kushe pyet shoqërinë? Do bëhet aktive, si do bëhet, të ngrihet revolucion, s'ka revolucion me vota. Aktive është vetëm të mos vëjnë votim fare. Dhe të qërohen këta politikanë, sharlatanë, të gjithë krahët. Po ku ka këtu shoqëria? Që do bëhet? Për shembull po të marr një rast, ai të planifikon në spital për mjekim. Vetë atje thot s'ka ilaçe, shko bli, thot po deshe bis. Kush? Për këtë duhet të reaguar. Petrit Vasili ka bërë një politikë të qelbur, qëndëtësirë. Vetë atje të planifikon vetë, të fërret për mjekim dhe thot s'ka ilaçe, shko bli të privati. Ja, për këtë duhet të reaguar, pa tjetër. Ka, e para, do të dish mënyrat e reagimit. E para ju jeni pacient, apo jo, për derisa shkoni në spital. Dhe si ju nuk jeni i vetmi. Ju, ata kanë detyrimin ligjor të nxjerrin ato të publikojnë të drejtat e pacientit dhe kanë detyrim ligjor. Ju s'ia kërkoni kur. Ju s'ia kërkoni kur. Kanë detyrim ligjor të respektohet. Ju nëse jeni i siguruar nuk duhet paguani asnjë lek atje. Po ka detyrim, po s'ka thot ndaj shtuar, ka detyrim. Detyrimi po kush ta zbaton detyrimin? Të nxjesh kovurën ta vrasësh. Prandaj duhen organizuar shoqatat e pacientëve, nëse jeni një grup me një diagnozë. Keni urdhrin e mjekut, keni urdhrin e farmacistit, ju i doni të gjitha të zgjidhni me një fjalë në një emision televiziv me një telefonat. Pa u lodhur për veten tuaj, nuk bëhet kështu demokracia. E brëndshme, se tjerat kanë rrugë. Zgjidhja, e di cila e zgjidhja, mos vjen votim fare, ta bojkotojnë gjithë popullin. Edhe ajo një zgjidhje është. Ta dalin qirren, ta thonë do shtjep djelin, ta thonë do shtjep djelin. Ju si me doni do reagojmë neve? Kryeministri zgjidhje të thotë ka rritje ekonomike, popullin vuan. Po pra ju si me ndoni, do i përgjigjemi në këti apeli apo jo? Nuk është këj misioni, se dhe Arziu në mbeti në televizor, a shi Berishë, shi Arziu, njerë pi kafe me nano, njerë me Berishë, njerë me mbeti, njerë... Do i ndaloni dhe kafet, oke. Mirë, faleminderit, por reagimin duhet filloj nga vetja, edhe jo me një telefonat, po në qofë se për një të drejt, bje fjalla izotria që ju referua pagesës së pa drejtë të emigrantëve, le të bëj një grupim caktuar të hapi një çështje, ai është jurist vet. Të hapi një çështje gjyqësore, ti vendosi para penaliteteve. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Po, mendimi juaj zonjë. Kam favor që flas me ju si gazetari plotësuar me dëvon. Faleminderit zonjë, si mendoni ju do reagojmë ne? Do, normalisht që do reagojmë, po ne jemi një pjesë e disa qytetarëve në Tiranë, se si që po të populli shkon gjuha ku lëmbami, dhe pa tjetër që ne kemi babiles, e kemi parë takimin ose dërgimin e kësaj pa drejtësie tek ambasada amerikane, dhe kemi baket gjatë faktikisht. Dhe në nërhyrjen e tax forces amerikane, në gjykatë apo në prokurinë e Tiranës, diçka u ba. Por të kalojnë 5 vjetë dhe ne të ndollemi përsëri në këto situata, pra fillon një situatë të tillë ku 22 banorë do të nxirren nga shtëpi 60 vjeçare. Kjo fillon me kryetarin e bashkisë,
par dhe në 6 muje vjetor në Iran. Kjo është një çështje jo qytetare, çështje gjyqësore, duhet zgjidhur me një jurist. Unë nuk mund të të jap idenë e zgjidhjes se kur është e padrejta. Ne një rast ja, duhet në rastin që ju keni të drejtë nga pikpamja qytetare duhet mbështeteni, por do zgjidhet juridikisht. E qartë. Ju si mendoni, do reagojmë ne për këto, për ambientin, edhe kur ju shkelen të drejtat për pronën? Sepse e drejta pronës në Shqipëri është më përkëmbur në mënyrën më të pa imagjinueshme. Jo, nuk është na ka ndodhur ne, po është një rast i paprecedentshëm. Po, në rastin shqiptar është kompleks. Edhe në Kosovë kanë zgjidhur 90-95% çështjen e pronës. Ne? Ju si mendoni, do reagojmë? Apo nuk do reagojmë? Po jo në mënyrë teorike, në mënyrë realiste, a do jemi ne aq qytetarë sa ti përgjigjemi këtij apeli kaq të... Sigurisht. Po, ju mendoni se po. E shoh si opsion shumë të mirë. Po, e shikoni si një opsion të do reagojmë fort apo në mënyrë të mesh? Fort. Faleminderit zonjë që ishit në studio, ju urej çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt emisionin Informim Sondazh në pritje të opinionit tjetër. Një ditë, një temë. Lus sa më shumë arsye. Përshëndetje. Alo? Po, urdhëroni. Për kutinë ka ky arsye, po tjetë për kutinë, unë jam që duhet hapen kutinë. Po, unë kam pyetur dhe herë tjetër, ti hapen nga poshtë apo nga lartë kutinë? Si me ndonë ju? Apo ti presin mes më mirë, edhe e bëjmë tamam? Nga poshtë. Nga poshtë, me komët lartë. Mos je gjë nga ersejka ti? Jemi në transmitim të drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar. Lus, çdo njërin prej jush të vinë në studio. E lus, atë zotrin që telefonon për kutit, pavarësi se e ka me numër privat, po të duhet gjëndet numër. Mos kujto se është e pa mundur një gjë e tjë. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Në lidhje me temën, po atë thoya domethënë se nuk e kam ndjekur sot atë seancën atë kongres, që mund të themi që ka bërë. Po ka bërë një takim me organizatat e shoqërisë civile. Po, shkëndim, po fatkeqësisht nuk isha mundësi të. Po, dhe ka kërkuar që ne të reagojmë për drejtat tona jashtë partive politike, për të drejtën e apelit, e referendumit, për të drejtën e qytetarit, për të mos lejuar që të vriten akoma njerëz pafajshëm pa asnjë arsye. Po, e kuptoj, dhe më thënë se arrita të kapë vetë në përmet diskutimeve që të bënë, që bëtë, dhe më thënë, por duha thënë këthë, për qëfar mund të ngrimi me parë në si popullë? Po, në gjërat më të mundë shme, pëse jo? Dhe, jo, dakord, ja, mund ngrimi për qmimet, mund ngrimi për korupcionin, për tjetër, për tjetër, ka pilot. Por duha thënë, se zdo vërpim ka, është shkak pasoj, ne mund të bëjmë këthë, mund ngrimi, dhe po të bëjnë një lëvizje të drejtë për të si gazetarë të këshën se kam dhe një respekt, pa vërështë të sënë jo, të thëmë, me ndonë se mund këtë një impact kjo, që mund bëjnë një po mund gjenë dhe për të tjive. Unë personalisht do të rinë që ofse do përgjien sinqerë time, me ndoj që po, dhe kam 10 vjetë që po e bëjë këtë emision, për t'i dhe në mundësi qytetare që të reagojë. Në mënyrë sa më shumë racionale. Jam lutur prej 10 vitesh që jemi racional. Që do thotë përdorim arsye. Jo të jemi në mënyrë paragjikuese, jo të kemi mënyrë emocionale. Unë besoj pa, ndryshe nuk e bëja. Unë dua të them diçka. Kam fatin e mirë që nuk jam punë në shtet, dhe jam privat, sepse unë do isha, nëse do bëhet një protest në favor të popullit, do isha i pari që do dilja aty. Po, unë kam kërkuar para 10 vitesh të dilje të protestohet për çmimet e larta të telefonisë së lëvizme. Askush nuk ka dalë, edhe telefonatat ranë. Kur unë bëja emisione politike, pa fund, manifestimet politike të partive janë masive, për të drejtat e konsumatorit, për të drejtat e ambientit, për të drejtat tona, vetëm ju thoni dilje, po. Edhe duhet vërtetuar sa dilje. Por do të thëmë diçka, në rrasë se këj manifestim të bëj me maska, dhe më thënë ato maska të shpërndashin kudo dhe familje shqiptarë nga disa të rinë, të jenë sigur që do të dilin. Në rrasë të kunder, qeveria do janë dërpres dhe ujin të dyon, dhe më thënë, zdo dhe kënë më në shpjet e tyre. Për këtë të siguroj. Dhe mund vje kesh diçka nga gazetaret, nuk po flasë për ju, për duhet të në diçka, kër shikojnë në emisionet të ndryshme dhe gazetaret hajnë me njëri tjetrin, si qenë, në falë që po them me shprejë, shumë, jam shumë indinjuar nga këta gazetarë, që njëri mbron opozitën, tjetri opozitën, dhe nuk dalin në një zëtë për të vetën, duke qënë se gazetarët janë ata që mund bëjnë një revolucion të malë, dhe nuk dalin në një qëndrim të vetën. Po, për një shumë keqë. Por sigurisht po t'jemi zërat vetën pa qytetarë nga pas betëmi të tjilë.
Ju mendoni se nuk do reagojmë, se thatë, pa jo. Maska nuk dilet. Jo, okay. Jam dakord, do të thënë nuk do reagojmë, por dakord. Do doja shumë. Kjo mendimi juaj zgjidheni në veten e parë. Faleminderit që ishit në studio dhe sollët mendimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë emisionin pa filtra, secili nga ju mund të vinë në studio të jap mendimin e tij, nëse do të përgjigjemi dhe si do të përgjigjemi ndaj apelit Luther Kingas. Po e përdorun këtë për kufizim. Për shumë të drejta shumë qytetari tonat në raport me shtetin, në raport me politikën, në raport me ambientin, në raport me kulturën, në raport me shtetin e së drejtës. Presim opinionin tjetër, lutim çdo njërin për ju. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Urdhëroni. Do thosha që ambasadori nuk është problemi se tha ndonjë gjë që ne nuk e dim, ne dim më shumë gjëra se që duhen bërë. Por këtu ne nuk mund vëjmë dot asnjë gjë. Sepse qeveria edhe ambasadori bashk gjithmonë janë kundër nesh. Edhe ne nuk mundemi tani. Ne protesta. Ra linja, shpresoj që të mos na ndodh defekti telefonik i zakonshëm në fund kur ka një intensitet telefonatash. Zotris nuk jam mora vesh, me gjitha të ishte qartë që nuk do të reagojmë, se kam frikë nga qeveria. Përshëndetje. Alo, mi mbrëma. Mi mbrëma. Mi mbrëma, zotë jetoj. Mi mbrëma. Për temën kam një menim. Ne shqiptarët nuk, po thuj se nuk reagojmë fare për çdo gjë. Ne më kemë më shumë më të shqyshmë dalim për e protestim për interesat politikës, politikanët anë të të halët tona. Shamu. Shumë mendon do të vazhdojmë me apo do të ndryshojmë? Ne lajë të shkuën u vran 4 veta për interesat politike, si sa pahave tona. Ne qmime në shkojnë në stratosferë, rrimur, ne qmime në shkojnë në... Ake, i kemi të prafur të qmimet me Europën. Të ardhurat i kemi... Po pra, të su temin, ne nuk reagojmë për fëjtë fare. Ne duhet të reagojmë. E vendosin qmimin si duna ta, se kontroli nuk është ashtu si duhet. Pa pas tjetës i shkutohet. Shkom si tali doktorit të rje plëkurë në heshtim, kur se të gjohë një parafolë që sa për drejtën e pacientit. Nuk jo, ja ta shumë, ata nuk janë të interesuar për të drejtat e tyre. Ka detyrim ligjor spitali, tja u afishojnë në hyrje të gjdo pavioni. Ti ledzoni të drejtat tue, as kushtë ja mërkon? Ja shtetit, në Itali kam jetu disa rite, shënohet të pjapë një formular, të si ka qenë sjellja e personelit mjekësorë. Kjo është gjitha. Ne heshtim për këtë gjë. Ne nuk reagojmë. Ne jemi një popull. Edhe duhet reaguar një orë më parë. Pra ju mendoni se edhe këtë rast do heshtim apo do ndryshojmë këtë rast? Do ketë një impuls të caktuar. Për herë do heshtim. Do heshtim. Ne do dalim për interesat e politikanëve, do dalim për ne, do bëjmë. Po, ju falenderoj zotëri që sollët mendimin tuaj, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritjet opinionit tjetër qytetar. Pa filtra. Përshëndetje. Mirë dita, Turi. Mirë dita, urdhëroni. Nuk do të reagojnë, të ja përgjigjem pse? Po, urdhëro. Atere, pse nuk keni bashkuar zotrote dhe me gazetarët e tjerë, po dalim dytër e veta një Aleksandër Qipa atje për mbrojtur ata gazetarë që ka rrallë. Po, isha unë, Aleksandër Qipën isha. Të lutem. Në pratë Aleksandrit kam qenë. Nuk e vetëm ti, po ja të gjithë gazetarët. Më mirë, njeriu duhet ta filloj refleksionin nga vetja dhe pastaj të flasi për tjerët. E dyta. E dha Jozefina për gjejen, plumit balet i tha poplit, plumit balet i tha. Këta të vrasi me zisot dhe zisot. Oke, ju thoni që nuk do të dalim. Falemdeje që telefonuat, ju rëgjë do të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar. Dus qdo njërin për jush, kemi edhe tre telefonata hapsirë mediatike. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Mirë dita, mendimi juaj, zotri, si do të reagojmë ne, ka shi këti apeli ka që të rëndësishëm? Ta shi, zotri, gazetar, unë e kam një gazetar, dhe që njëj, është një bashkim horëgjë që nduk leme, për të lutën, dhe shi, më letë shprej dhe otë në njëndim. Dakord. E ke urdhër këtë, apo e ke këshu kujdes të qytetarë? Jo, unë e kam këtë më letë flasë për dimin tim. Oke, falemderi që ishit në studio, ju rëjtë gjdo të mirë. Vazhdojmë transmitimin e drejtë për drejtë dhe ju kujtoj që këtu nuk jemi në konditat barabarta. Unë e di që ne përqejmë të jemi gjithë kryeministra,
por janë ndarë gjërat. Unë dhe kolegu Bashkim Hoxha jemi moderator dhe ju demonstrojmë në mënyrë të rregullt, të konstante, të pafund respekt dhe këtë gjë duhet ta bëni dhe ju. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, mendimi juaj vetëm. Atë shumë më në kështu. Mhm. Ati shoku që flaqë, po dali me maska. Ambasadori, zotëria ambasador, është një të sponsorizoj nga 1 milion, 1 milion e gjysë maska. Mhm. Edhe po vëzit dali, për ndryshe, më ka reagim. Dhe, po dali vlaj mësusit, të iqet nga puna. Po dali motra, të iqet nga puna. Tu protestojnë vetëm ata që paguën për protestuar, disa shoqata që marrin nga 1 euro, 2 euro rrogë. Gjithë në 50 vetë edhe kjo ishe protesta. Prit, reagoj kush. Po mirë, fakti që mblidhen 50 veta, pse mos mblidhen dhe 55, të bëjnë 60, të bëjnë 70, 100, po jo, duke filluar nga ju, nga unë, bëjnë 52. Në vijnë dhe dy të tjerë që ne i njofim, i ftojmë, bëjnë 53, kështu është ndërtuar demokracia në Europë. Jo ta presim të na e bëjnë me katapult, na e dhe. Arroje që mund këtë reagim. Okej. Faleminderi që ishit në studio, sollët mendimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë. Edhe një telefonat. Përshëndetje. Përshëndetje. Po urdhëroni. Gjë, nuk jetë drejti një dhe telefoni njerëzve, se i për e të minuti. E ke shumë gabim që një telefoni njerëzve. Zonjë, do përgjigjesh për pyetjen? Faleminderit që ishit në studio, edhe ju sigurisht abstenuar. Të nderuar teleshikues, sollëm në vëmendjen tuaj një apel publik të ambasadorit amerikan në Shqipëri. Unë i dhash një dimension metaforik të lëvizjes së Luther Kingut në Amerikë, kemi të bëjmë një shoqëri krejt tjetër tashmë në Shqipëri dhe nevojitet që shoqëria shqiptare, qytetare, të jetë më efektive ndaj të drejtave dhe përgjegjësive të saj. Ky është një element i rëndësishëm i shtetit së së drejtës. Fakti që një ambasador në një farë mënyrë dhe në një nivel politik bërës, tregon që ka gjykuar që është e rëndësishme një gjë e tillë. Që së fundi, sipas edhe asaj që tha ai, shoqëria civile i ka patur hapësirat më të mbyllura. Ne ju pyetëm si do të reagojë sipas mendimit të gjithë secili, secili flet në titull personal, edhe unë në këtë rast, dhe ju u përgjigjet. 12.9% në mënyrë të mefsht do reagoj shoqëria shqiptare. 12.9% në mënyrë të fortë, 35.5% nuk do të reagojnë fare dhe 38.7% abstenuan. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.